Qëndrim Thaçi ka dizenjuar super veturën, super makinën, një prodhim shqiptar të cilën e ka quajtur Ilirian Pure Sport. Kështu që ne do të kemi mundësi ta prezantojmë këtu në ekranin ton, sepse jemi shumë krenar që një shqiptar prodhon një makinë e cila sipas mediave të ndryshme botërore do të jetë një rivale e fortë e Lamborghinit apo të Ferrarit. Se si ka ardhur deri këtu, sepse kjo super makinë që ka super parametra, kushton shumë, me shpejtësi të jashtëzakonshme, por mbi të gjitha ne na bën krenar dhe e veçanta është që është një shqiptar që fshihet pas saj bashkë me ekipin e tij të inxhinierëve. Se si ka ardhur deri këtu, qëndrimi do të na thotë diçka më tepër. Duhet të jetë rrugës për një takim, patjetër që ka super famën e tij tani të momentit. Përshëndes qëndrim. Faleminderit shumë për kohën. Nuk keni dëgjuar apo jo, kishte një, to janë pamjet e makinës. Le ta zbulojmë së bashku. Quhet Ilirian Pure Sport. Se si u frymëzua, si e ka dizenjuar nga dizajni më pas nga letra pastaj në realizimin teknik të saj. Të gjitha mediat botërore po flasin për këtë makinë super të veçantë dhe aq më tepër që se si do të jetë ajo më pas prodhime të tjera të saj e të tjera të tjera. Ta pyes qendrimin tani se si lind ideja, si po shkon famoziteti i super makinës që ka dizenjuar. Më dëgjon qendrim? A më dëgjoni? Mund ne të dëgjojmë shumë mirë, të dëgjojmë shumë mirë, nuk e di më dëgjon apo jo? Shumë falënderit, kërkoj ndjesë që jam në rrugë nga për takime. Të kuptojmë, gjë e kuptueshme. Tani më thuaj pak, si po shkon e gjithë kjo super famë që ti ke marrë? Në fushën... Mirë mëngjesi të gjithëve. Mirë mëngjesi. Edhe pak a shumë fama nuk është atë që është prioriteti të im, sa me avancuar me hapo reksin ton dhe me shfaq emnin ton si shqiptar, si Ilirian në qëtë botës e që ti me ba puna dhe gjanat bukra, si shqiptar. Ja më thuaj pak si lindi ideja për kryimin, dizajnimin e një super veturet të tilë. Ti nuk ndodhesh tek Ilirian Pure Sport, apo jo? Je në makinë tjetër? Ja, makinën ti me private. Okej. Më trego pak historinë, si të lindi ideja, si u frymëzove ti për të realizuar këtë makinë? E kam treguar edhe te Edi Rama, kam qenë i vogël, edhe kur je i vogël influencuar ndaj fjalëve. A kupton? Po. Dikush me ka marrë për shkak ka, që ka vdek, e në të Ferrari gjanë atila, po ato janë fjalë të kafën, të thiri unë. Po, kam qeni vogël, mu më kam thonë shushria që kam si ka pëmësit pas emigrimit mas luftës në Kosovës, në Trieste, kam lujtu me fëmi dhe kam shtyur topin, e kam gjyur topin dhe një makine dhe i pronari Gjuljas, një makine shumë e bukur vjetër. Dhe ato ka një ideja, se kam janë fitë baba ima, baba ima ka ato prezent, e këmë thonë babë, duhe pa e makinë në parë shqiptarë. Aje nuk beson të. Si që ndodhë në njerë me prindri dhe me fëmijët, ku në shprejmë ato ëndra dëshira tona dhe nga duken si të largët a edhe për prindrit, por që ja e jotja u realizua, ashtu si që mendove, pra ti godite një Ferrari, pronari ti të drejtua a e di që farë ke goditur apo jo, dhe ti që aty u frimzove do të ndërtoj vetë, kur të rritëm. Dhe ja ku erë një momenti. Po, shumë bukur që e shef me një shikim të lartë dhe me një pjekuri të aftë. Se shumë mita e kam menduar që unë e kam takur Enconu. Unë e kam thënë, kam qeni vogël, edhe kër je i vogël e dhe je emigruar, beson të gjitha, kupto? Po. E kështë që, unë e sa kam pas arritur në Itali, natë nantën, edhe kam pas 50 e gjysh, edhe kam... Njëri beson edhe një frimzohet ndaj këtë gjona. Një pak ma gjona, pak ma... Si të shqe pak ma... Frimzohet edhe punon për to. Frimzohet edhe punon për to. Nuk është diçka që du të mu fiksu në pikë fjallës. Po, du të me ndëgju dhe me vëmendje fjallë për të të ndikush. Ti kur e vodhe në letër, kishte parasysh atë Ferrarin që pe edhe godite, apo jo? Si? Kur e vodhe në letër, makinën,
Gjithmonë imagjinoje atë super makinë që ti godite kur ishe i vogël. Po, në gjo, a dishka është interesant. Tani unë e për ndërtu makinën tonë, shqiptarë, kuptarë. Edhe gjdo erë që e pysh djallin tim se kam mishë shumë, në një shumë të vëtër, edhe e pysh babë, do në shkiko makinën të adhe, dhe po shkiko makina rera, kuptarë. Edhe unë është për mua një frimzim, një motivim atë që i madhë, që më shtynë me zhanu o rejkës një shqiptarë, edhe me punu sa ma shumë, edhe me përfundu këtë makinë ma në fundë. Në vitin tjetër do delë, edhe dhe shef edhe gjalli im, edhe për mua është një lej inspirimin dhe i gjalli tim që gjdo gjë mund të arritaj, veç a beson. E vërtet është. Veç a beson së parë vetë. E mos të influencuat dhe i fjallëve tjera. Më thuaj pak se kam staffing tu i kam shumicën djemë të rinjë, që sigurisht që ju pëlqen të shofin edhe të kënë të tyre në këtë makinë. Më thuaj pak pra në teknike, mësova që ishte me një 8 marsha, apo jo. Pasaj lëmë të shmimin dhe panajirin. Më trego pak dhe teknikës. Të gjithë i tregoj. Shasia, e kemi shpallur edhe kemi paguar edhe të gjitha. Shasia është në aluminium, në alumin. Dhe e kjo është e vërtejt, ishte kemi dhe dështë një barë dhe zi kemi. Shasia është një tonë dhe aluminium, dhe ingjenieri profesor Nikola Materazzi, që ka ndruar jetë para 2 vite. Po. Nikola Materazzi ka qenë ingjenieri i EB110 Bugatti, ka qenë babaj i F40 Ferrari, dhe ingjenieri kryesori i Edonis, që ka qenë një loj ndryshim një Bugatti, ka kupton? Po. Në atë ko. Ka ndruar jetë ako një ingjenieri maj mirë që këtë botë e njefë, se F40 është një makinë legendare, dhe Enrico Cefreda më ka kontaktuar mu për të bashkan gjithën dhe këti projekti. Po. Se Shqipënja të është shasia të përfundua, dhe janë edhe atë testet, dim testet që janë bërë për shasin tonë, dhe që mund të temë? Jam thuaj pak sa kuaj fuqi ka makina? 950. Po. 950, kuaj fuqi ka. Dhe shpejtësia maksimale e saj, sa mendohet që të arrit? 375 nodë. Me 8 marsha? 7 marsha manuale. 7 marsha manuale. Manuale. E ka një transmision, e ka një minjaks, si të shqipë nga Kosova, mënyrë globale që e transmision, ose transmision. O 7 marsha, maj përqëndrushmi në botë, firma që e Cima, Cima Transmission, që e përdojnë për neve, edhe për të supermarsh tjere përdojnë atë farë minjaksit, ose transmisionin. Transmisionin. Po, qëndrim, qëfar që mimi ke vënë makinës? Makina ka pas deri tani, deri para së me shku në top markë, 1.200.000 dhe 1.700.000, po këta një ka ardhë gjukata themelore e kualitetit makines, komplet, prej asë dhe një zhjurë. Dhe me thonë që ka ardhë gjukata themelore e kësaj kategorijet madhe, supermarshës makineris edhe hajrë makineris, edhe ka vendosur të e jepë një shmim 2 milion startë. Edhe në kam thanë, 1.200.000 është shumë pak, e di që kam hypë, se onë e më shku shumë me modestia, këto, edhe, po, shkaku që shasia është ndërtuar ndaj ingjenjeri maj aftë që ka qenë atë ko, edhe kjo shasia është e mram që ka planifikuar parë si vdicë, parë si ndronë njëtë, Nikola Materazzi, na e kema atë farë, si që shqipë, atë nderin që Nikola Materazzi nda jep neve shqiptarve, ose trashtikimtari ti nësi ingjenier që jam mësu për i ti, zhjith neve shqiptarve për në dhenë, për në dhenë neve, normalën e pages, për në dhenë neve, shasi në mram që Nikola Materazzi e ka pas në dohë. A përto, e ka vizatuar, e ka ndërtuar, e ka planifikuar, e tashti, si shqif një atë dhe një video në fillim, Massimiliano Silvestri,
është prodhimtari i shoqërisë tonë, saldaturës së tij në Emilia-Romagna, edhe ne, si shqiptar, kjo është lajm kryesor të gjithëve që ta dini. Po. E kemi momentalisht dhe e kemi vulën e certifikatës ekselencës prodhim makinerisë. Super. Makina prodhohet në Motor Valley në Emilia-Romagna, edhe kur prodhon makinë në Motor Valley Emilia-Romagna, nuk i marrin të gjitha certifikatat. Por shkaku që kanë gjykata e kësaj punës tonë që kemi bërë, se thamë tonë të gjithë. Okej? Ka vendosur të jep një vlerë. E kjo vlerë u gjykuan në mënyrë shumë të aftë, dhe për këtë arsye ne kemi certifikatën e prodhimit excellence, si kur Lambo dhe Ferrari, dhe Pagani. Bukur. Që jemi certifikuar për shteri, por kjo është vula, kjo është qërshim bitor, se këta kishë këtë certifikat e ki garantuar ju vetëm shqitis, por edhe suksesin. E vërtet, e vërtet. A do të asilëm do një ditë në trojët shqiptare? Gjusqysh. Edhe spako pre ardhën timen mirë ditë në shqinë Shqipëri dhe qëmë spare ndej. Bukur. Se pa ardhën ndej nuk vjenë Kosovë. Se parë ndenjë ka rajë shqiptarë nuk vjenë Kosovë. Dhe makina quatë Illyrian TSX, jo Pure Sport. TSX. Të farë simbolizonë së ja dhe X-i? TSX, është italisht? TSX, oke, me ndëva se ishte SX. Se i kisha një histori tjetër, që ke ndërtuar, themeluar dikur më për para, po me Skënderbej dhe po, po së shajo e njëjtë, është tjetër. Kam ndërtuar shumë makinone. E pra. Bukur forë, të dhe përposhen. TSX. Po, kjo është emri i sakt i makinës. Dhe pyetja e fundit, sepse duhet të shkëpusim këtë hapsirë, qëfar të tha babaj, kur ti arrit e qëllimit? Është shumë i... Në kuptohet që është... Si kam pritë. Po thamë këtë shumë shtru. Nuk e kam pritë, reagimin e ti. E babajnë tim 2023 e ka parë për shparin herë, për parën herë, makinën tonë në Torino. Planin e të gjitha. Kër e këmësu me po vendin, ka fillu me qajta, e vërtit është po bërë, është vërtit. Ato ka qenë e parë, kër e ka parë shparin herë në Torino, në 25 janarë, që kemi zbuluar është për balë ti, se këmë prej dregimin e ti me qajtë si fëmija, këpëto. E vërtet, e vërtet. Për pas ka qënë gur i shenjë të aji që goditë ti. Nga një gur u kryua një super vetur, 2 milion euro. Shumë suksese. Me zi po presim projektin të në të radhës, të urej shumë barësi. Falim derit për hapsire që në të të kove. Dhe bim gjithë si edhe të reze djeli ato në studio që këtë shqipur. Me kënajsi, të presim, me kënajsi. Shumë urime, falim derit shumë qëndrim. Kënaqësi që biseduam së bashku, do të përshëndetemi edhe me shikuesit tan. Hapësirat tona, video dhe gatimet e Albanës do të jenë patjetër në kanalin tonë në YouTube. Mos harroni në Reze Dielli, na bëni subscribe. Ju falenderoj, shihemi nesër së bashku. Mirupafshim.